Tundimet që ju sjellin më së shumti probleme shpirtërore, morale, mendore, fizike, në familjen tuaj, janë tri lloje. Dashuria ndaj femrave. Kjo është shpata e shejtanit. Pirja e alkoolit. Kjo është kurtha më e madhe e shejtanit. Si dhe dashuria ndaj paras. Kjo është shigjeta e shejtanit. Prandaj, keni kujdes ndaj këtyre tri dashurive. Kjo nuk është këshilla ime, por është këshilla profetike.